Një plak e shkret, në rrug i shtembet, këmbët po i dishnin nga zalin zet, trupi shlodhur prej një bar të rënd, kur një zëjë mbële thiri majnan. Plaka e habitur një hodhi shikimit, në fytyr pa një hure që tingu shlimin, ajza që po i fliste me dasha mirësi, në mes të shkretirës si soli freski. Më lejo ti maj, majna në bekuar, me qanta të rënda që qenë ke nga rkuar, dalë të marat bar, me duar të minja, jam si gjallyt, po të qaj të kshpia. Ky buri pa një ur, plakën më lëngjeu, loti dhe më shurish, në sy i shkallqeu. Qërë me ndër gjithë mon, plaka tha mërbir, se u prish dynjaja, kohë e vështir. Buri po dëgjon te, plaka po vazhdon te, në qenë falenderimin, burin e qilon te, ki kujdes mërbir, se mashtro e shlesht, rruju nga njeriu, me emrin Muhammed. Se në vendin ton ka shumë turbulira, emër nga e keqja zdalohet e mira. Ki kujtës prej ti, se mos merr ur tjetër, a i pëj larga njerëzit nga feja e vjetër. Buri me puse shetë të gjante në heshqe, zoti trut mërbir ty prej shdo gënjeshtre, se pa ty në shpis kishar dhe gjall, veç kujdes ngaj që të fola më par. Aj që më kshilam ti ruhem ka qum, ah majna në mir Muhammedi jam un, në facet e plakës loti rrugën mori, fjala më e bukur nga zemra i doli. Lejla heilallah, Muhammed Resulullah, o Muhammed Resulullah, plaka tha.